Çfarë do i thoshi Edi Ramës po ta kishit për ballë? Shifshanën do të disem. Shifshanën do të disem. Sepse këtë vend e ke çuar në umner. Të gjithë njerëzit që kur ke hyrë ti në kryeministri janë bërë më të varfër. Pensionet ja u ka rritur moshën, ti që ta din. Edi Rama Shifshanën.